Kiara Tito ka folur si rallë herë në një intervistë për vajzën që pritet të vinë në jetë gjatë këtyre ditëve. Në Cherry on Top me Bora Zemanin, ajo zbuloi vetëm shkronjën e parë të emrit për vajzën e tyre që do të filloj me L, ashtu si babai i saj Luis Daily. Ajo tha se zyrtarisht ka marrë mbiemrin Eli, ndërsa përjashtoi mundësinë për të bërë një dasmë tjetër jashtë shtëpisë. Kiara ndau edhe emocionet e para kur mori vesh që do të bëhej nën për herë të parë. Ka qenë një vit me sfida dhe emocione të ndryshme. Fëmia të përmbush si grua dhe unë mezi po e pres ta kem në krahët e mi. Ka qenë gëzim me një herë kur e mora vesh. Mix emocionesh, të dy e donim shumë dhe erdhi në një moment shumë të bukur, tha Kiara.